Presidentja e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani nisë sot vizitën zyrtare në selinë Nato-s në Bruksel, ku do të takohet me sekretarin e përgjithshëm Jens Stoltenberg, me të cilin do të ketë një takim bilaterale. Pas përfundimit të takimit, Presidentja Osmani e sekretari i përgjithshëm i Nato-s Stoltenberg do të kenë një komunikim të përbashkët me gazetarët. Gjatë vizitës zyrtare në selinë Aleancës Euroatlantike, Presidentja do të ketë takim edhe me kryetarin e Komitetit Ushtarak të Natos, si dhe me ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në NATO e përfaqësues të vendeve të tjera aleate. Përgjatë vizitës, Presidentja Osmani do të riafirmoj vendosmërinë e popullit dhe institucioneve të Kosovës për avancimin e rrugës drejt antarësimit në NATO, duke filluar me programin e partneritetit për paqe, forcimin e bashkëpunimit dhe koordinimin me aleatët në veçanti për çështjet të sigurisë, mirënjohjen e popullit të Kosovës për rolin dhe kontributin e vazhdueshëm të NATO-s në Kosovë, si dhe përkushtimin për kontribut të përbashkët për paqen, stabilitetin dhe sigurinë afatgjatë në rajonin ton, thuhet në njoftimin e zyrës së Presidentes Osmani.